Al me marde ilaç en farmaci. A ke frikan, jeni të rrezikuar nga ky virus? Ja, më është në rrugë, janë levizi. Nga veriu dhe nga i farë e fisë shumë i fushishëm e i përmenën. Nga puka, miraka i te i balës, kolbib miraka. Nuk dhëtë në akapin. Je i bindë? Kena pështu për i partijës punë, s'kurës në akapi ajo 50 vjetë tërsh. Virusi së ju ka? Ish. Hajte kaloshi mirë.